njëmit plagosur dhe 28 ende nën rënoja. Ky është bilanci i tërmetit 6.8 ballë që tronditi Turqinë, ende shpresë për të mbijetuar. Në Shqipëri ende nuk ka rezultat të plot për dëmet e tërmetit. Qeveria vendos 7 tarifa të detyrueshme që do të paguen nga akt ekspertizat. Propozim surprizi i LSI-s kërkon ngritjen e një komisioni jetimor ndërkombëtar për të monitoruar drejtësinë. Petrit Vasili kërkon hetimin e korrupsionit në qeveri. Pak merr në dorëzime dhe dosjen e Zamira Ramit, ish kryebashkiake e Gjirokastrës akuzohet për shpërdorim detyre, shembi banesat pa vendim shpronësimi. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Mbi 20 persona janë shpëtuar nga rënojat në Turqi brenda pak orësh pas tërmetit të së premtes. 400 grupe të emergjencës janë vënë në gatishmëri menjëherë pas lëkundjeve me magnitudë 6.8 ballë, duke u ardhur në ndihmë mbi 1000 plagosurve, ndërsa për furnizimin me ushqim dhe çadra strehimi, ushtria ka vënë në dispozicion 9 avion. Mediat kanë përcjell pamje tragjike nga tërmeti që tronditi Turqinë mbrëmjen e së premtes. Një familje që gjendej poshtë gërmadhave në Elas të Turqisë prej 13 orësh ka mundur të shpëtojë veten dhe fëmijët, pasi arriti të realizonte një thirrje telefonike të afërmit të saj. Pasi ka dhënë indicjet e sakta se ku ndodhej, grupet e emergjencës kanë punuar për rreth një orë, duke bërë të mundur ta shpëtojnë së bashku me dy djemtë e saj. Deri në mesditën e së shtunës janë regjistruar 18 viktima në Elas dhe 4 në Matalaja, ndërkaq që në Adiaman, një tjetër zonë e dëmtuar rënd, Ministria e Mbrojtjes është koordinuar me forcat policore për të bërë të mundur evakuimin e të burgosurve që ndodheshin brenda qelive të burgut. Autoritetet janë shprehur se dyshojnë se nën rënoja janë edhe 28 persona të tjerë. Në ndihmë të prekurve janë ngritur 4 qendra spitalore, si dhe janë strehuar 12.500 qytetarë. Të paktën 22 persona kanë humbur jetën dhe mbi 1000 janë plagosur prej lëkundjeve të tërmetit me magnitudë 6.8 ballë në Turqi. Ushtria dhe mbi 400 grupe kanë vjuar kërkimet prej mbrëmjes së dieshme, duke arritur të shpëtojnë qindra jetë. Ndërkohë, krerët të shteteve kanë shprehur shqetësimin dhe mbështetjen e tyre për Turqinë. Presidenti Ilir Meta në një reagim të tij shpreh i tronditur nga viktimat, ndërsa shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerëve dhe popullit turk. Ndërkaq, kryeministri Edi Rama nënvizon se shumë e trishtueshme fatkeqësia që ra mbi Turqinë prej një tërmeti të rënd ku janë shënuar edhe jetë të humbura. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në reagimin e tij ndër të tjera shton se mendimet dhe lutjet e shqiptarëve janë me familjet e viktimave, teksa uron shërim të shpejtë të plagosurve. Ndjekim tani edhe kronikën e përgatitur. Tërmeti 6.8 ballë i shoqëruar me të paktën 22 viktima vuri në alarm autoritetet turke. 39 persona janë shpëtuar në rënoja vetëm pak orë nga lëkundjet e forta, edhe pse deri mëngjesin e së shtunës janë regjistruar edhe 398 pas goditje. Kërkimet kanë vazhduar pas gjithë natës, teksa 15 orë pas shëmbjes së banesës, një person u shpëtua i gjallë në lagjen e Mustafa Kemal Pasha. Në rënoja autoritetet besojnë se janë 4 persona, të cilët janë identifikuar nga zërat, teksa përpjekjet vazhdojnë për t'i shpëtuar. 4 persona të tjerë janë nxjerrë të gjallë nga rënojat pas 4 orë përpjekjesh. Mediat kanë raportuar pamje tragjike të shkatrimit dhe përpjekjet e 400 grupeve të emergjencës, por edhe vullnetarë që përpiqen për t'u ardhur në ndihmë të dëmtuarve. Kërkimet në fakt nisën menjëherë pas lëkundjes së fortë në Elaziq. Në orët e para u arrit të nxirreshin të gjallë 8 persona, 2 prej të cilëve fëmijë. Ushtria është vënë në gatishmëri jo vetëm për kërkimet, por edhe për dërgimin e furnizimeve me ushqim, çadra dhe shtretër në rajonin e prekur nga tërmeti. 9 avion të forcave të armatosura u nisën menjëherë në Elaziq. Në Shqipëri ende nuk ka nisur ndërtimi pas tërmetit 26 nëntorit, sipas vendimit të qeverisë, ekspertiza do të realizohen në bazë të tarifave të mirë përcaktuara. Vlerësimi do të kushtojë nga 40 lekë metri katror deri në 30 lekë. Vendimi ka ardhur 2 javë pasi Bashkia e Tiranës firmosi 18 tendera me negocim.
2 javë pasi në Tiranë janë firmosur 18 kontrata pa negocim për vlerësimin e dëmeve në shkolla, kryeministri Edi Rama ka firmosur rregulla që bashkitë duhet të ndjekin në këtë proces ekspertize. Në rastet e studimeve të thelluara janë parashikuar 7 pika që nisin nga mbledhja e dokumentacionit ligjor, ndryshime gjeometrike, gjykimi inxhinierik dhe deri te konkluzionet. Sipas vendimit të qeverisë, kryerja e akte ekspertizës së thelluar do të bëhet me tarifa të përcaktuara për secilin nga proceset. Pagesat nisin nga 40 lek për metër katror në ekspertizë dhe deri në 300 lek metër katror për akt ekspertizë. Kjo akt ekspertizë në fund të procesit do i vihet në dispozicion institutit të ndërtimit për kryerjen e oponencës dhe më pas do të zbatohet nga autoritetet përgjegjëse. Për shkak të tërmetit të 26 nëntorit, rreth 8.000 banesa janë shpallur të pabanueshme, ndërkohë që mbi 10.000 persona janë vendosur në çadra e mbi 3.000 janë strehuar në hotele. Zamira Rami, ish kryebashkiake e Gjirokastrës, do të hetohet nga SPAK për shpërdorim detyre. Rami ishte denoncuar në Gjirokastër, por gjykata ka shpallur mos kompetencën duke e transferuar çështjen në Tiranë. Ajo akuzohet për shpërdorim detyre duke lejuar shëmbjen e objekteve pa një vendim shpronësimi. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka nisur hetimet për ish kryetaren e Bashkisë së Gjirokastrës Zamira Rami. Procesi ka nisur në korrik të vitit 2019, kur 2 banor kanë denoncuar shëmbjen e disa shtëpive. Pretendimi ka qenë për prishjen e godinave pa një vendim shpronësimi, duke sjell dëm të pronarëve të objekteve. Pas denoncimit, prokuroria e Gjirokastrës verifikoi të dhënat duke dorëzuar dosje në gjykatën e këtij qyteti me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Gjithsesi, togat e zeza vendosën të shpallin mos kompetencën për shkak të funksioneve që ka pasur Rami. Ndaj, çështja tashmë i ka kaluar strukturës së posaçme antikorrupsion. Do të jenë prokurorët e SPAK që do të hetojnë më tej çështjen për të vijuar më pas edhe me konkluzionet. Zamira Rami ka drejtuar Bashkinë e Gjirokastrës gjatë viteve 2015-2019. Deri më tani në SPAK ka nisur hetimin për kryetarin e Bashkisë së Bulqizës Lefteralla, koncesionin e sterilizimit si dhe një pjesë të çështjeve që kanë pasur krime të rënda. Po ashtu ka përfunduar hetimi për dosjen Avdylaj, duke dërguar në gjykatë 28 persona. Lëvizja Socialiste për Integrim ka ardhur me një propozim surprizë, ai takon sistemit të drejtësisë, duke kërkuar Komisionet Timor monitorimi nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Petrit Vasili tha se kjo drejtësi po varos skandalet korruptive të qeverisë dhe po liron kriminalët më të rrezikshëm. Kur reforma ka hyrë në vitin e 4 të saj, Lëvizja Socialiste për Integrim ka kërkuar ngritjen e një komisioni me pjesëmarrjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që heton dhe monitoron sjelljen e institucioneve të drejtësisë. Petrit Vasili tha se sistemi është në kolaps, ndërsa po merren vendime që as drejtësia e vjetër nuk ka guxuar t'i marrë. Gjykata e lartë më e lartë atë vendi, gjykata kushtetuese dhe e lartë nuk funksionojnë. Dhe zgjedhja e anëtarëve të gjykatës kushtetuese është sulmuar për t'u kapur nga rilindja duke tentuar të rrëmbejë dhe kompetencat e presidentit për këtë qëllim. Aq më e rëndë bëhet situata me vettingun, saqë edhe OSBE-u diri në raportin e vet për votimet e 30 qershorit ka evidentuar qartë se gjyqtarët nga Afrika dhe presioni i vettingut jepnin vendime në favor të qeverisë. Vasili tha se drejtësia është e kapur, ndërsa po varos skandale korruptive të qeverisë dhe po liron kriminalët më të rrezikshëm. Kemi drejtësi që varros e mbron korrupsionin e unazës së re, që nuk heton qeveritar, ministra, drejtor, po bën sikur çon në gjykat një cop recepcionist. Kemi një drejtësi e cila sot, pa ju dridhur qerpiku, liron njëri pas tjetrit kriminal nga më të rrezikshëm, ku as mendja më e çartur nuk do të ekzistonte, ku as drejtësia e vjetër nuk guxoi të binte në këto nivele. Ky komision, tha Vasili, mund të japë përgjigje pse janë shkelur afatet kushtetuese për gjykatën kushtetuese, si u emërua pa ligj një prokuror i përgjithshëm dhe si po shpërdorohen miliona euro të dhëna nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë reformë. Në sondazhet e tyre të brendshme, demokratët thonë se janë 10 pikë para socialistëve të Edi Ramës, që sipas tyre është në pikën më të ulët të viteve të fundit. Rezultatet Edi Paloka i ndau me demokratët e Lushnjës në 29 vjetorin e themelimit të degës së partisë. Demokratët janë të bindur se 2020 shënoi nisjen e dekadës së tyre. Në 29 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike në Lushnjë, Edi Paloka u tha demokratëve se janë parti e parë me 10 pikë avantazh ndaj socialistëve, ndaj për të ardhur në pushtet presin vetëm datën e zgjedhjeve. Partia Demokratike forcë e parë në Shqipëri.
opozita e bashkuar është absolutisht të paktën 10 pikë para nga partia e Edi Ramës as Partia Socialiste më. Edi Ramën demokratët e akuzojnë se ka ardhur dhe mban pushtetin me eksponent të krimit dhe kryebashkiak të inkriminuar. Dhe duke ju referuar rastit të kryebashkiakut të Bulqizës të denoncuar për përdorim të lëndë narkotike, Paloka tha se edhe për kryebashkiakun e Lushnjës, droga është arsyeja për sulmin pak javë më parë. Qytetarët e Lushnjës e dinë se ja bën atentatin këtij qushës rrit. Se filloi edhe ky ta fitne, si ai i Bulqizës. Edhe rezultati tjetër. Ceremonia bëri bashkë themelues dhe drejtues të Partisë Demokratike në këtë qytet. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Noel Dishën, autorin e vrasjes së Vilson Tafçiut në zonën e Astirit, ndërkohë që gjatë seancës janë mosuar detaje të reja për ngjarjen. I arrestuari për vrasjen është marrë peng 2 vite më parë nga 3 persona për të kërcënuar Tafçiun, me cilin kishin konflikt për një sasi droge. Dishi parajtuesve ka deklaruar se ditën e ngjarjes viktima e kishte ofenduar dhe kërcënuar, duke i thënë se do t'ja bënte më keq se që kishin bërë ata që kishin marrë peng. Gjykata e Tiranës ka lënë në arrest me burg 29 vjeçari Noel Dishi, i cili akuzohet për vrasjen e shokut të tij, Vilson Tafçiu. Gjatë seancës që zgjati 60 minuta, gjyqtari Altin Abdiu pranoi kërkesën e prokurores Anisa Qivini, duke vendosur burg pa afat për 29 vjeçarin që ka qëndruar i heshtur. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të sekretit hetimor, ndërkohë që burimet thanë se Noel Dishi, që njihet edhe me 2 emra të tjerë, Noel Kolaveri dhe Miklovan Prifti, ishte marrë peng 2 vite e gjysmë më parë në Durrës. Ai u mbajt në një bagazh makine nga 3 persona dhe pas disa orësh u la i lirë në Vorë. Dishi, sipas burimeve, u mor peng në fortë presioni ndaj Vilson Tafçiut, pasi ky i fundit nuk ishte dorëzuar një sasi droge tek rrëmbyesit. Ngjarja u hetua nga krimet e rënda, por më pas dosja e kaloi prokurorisë së Durrësit. Madje ditën e vrasjes së Vilson Tafçiut, Noel Dishi kishte qenë në prokurorinë e Durrësit ku kishte dhënë deklarime për çështjen. Për zbardhjen e kësaj ngjarje, grupi hetimor është fokusuar tek pista e konflikteve për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Për këtë arsye, gjatë dëshmisë, Dishi ka rrëfyer sherrin që kishte patur pak momente para se ta vriste. Dishi është shprehur se vetë Vilsoni e kishte marrë në telefon për t'u takuar në një lokal në zonën e Astirit. Debatua me Vilsonin dhe ai më tha se do ta bëj më keq se sa ta kanë bërë. Do të mbaj në bagazh të makinës dhe do ta thyej kokën. Më pas edhe më shau. Më ofendoi nga familja dhe tentova të largohesha, por ai vijonte me të njëjtën mënyrë. Atëherë kam qelluar. Vilson Tafçiu ishte skeduar edhe nga policia shqiptare për drogë, por nuk është marrë i pandehur asnjëherë për mungesë provash. Protagonistët e të shtënave me armë të shtunë në Vlorë ishin të njohur me njëri tjetrin, ndërsa motivi ishte një konflikt mes tyre për shkaqe të ashtu quajtura banale. Ka qenë autori dyshuar që pas vetë dorëzimit në polici ka zbardhur motivet dhe dinamikën. Të shtënat që alarmuan Vlorën mes ditën e së shtunës ishin pasojë një konflikti mes dy të rinjve me njohje me njëri tjetrin. Autori Mario Ramosaço u dorëzua mbrëmjen e së shtunës në polici dhe sipas burimeve ka zbardhur edhe motivet si dhe dinamikën e ngjarjes. Ngjarja ndodhi në lagjen 10 Korriku në afërsi të një parkingu. 32 vjeçari mësohet se ka deklaruar se ai kishte shkuar aty të sqarojë një konflikt të lindur më herët për të ashtu quajturat motive banale me Enjo Gresan. Por dy të rinjt janë konfliktuar sërish dhe 32 vjeçari ka qelluar në ajër. Nuk doja të vrisje, ishte reagimi i momentit, mësohet se ka deklaruar ai në një lidhje me 3 të shtëna që alarmuan qytetin dhe policin. Enjo Gresa u largua me shpejtësi nga ngjarja i palënduar, por për shkak se sipas burimeve i kishte bërë një telefonat bashkëshortës, u i tregoi edhe sulmin, më pas se kishte telefonin e fikur, ngriti dyshime për eliminim. Ndërkohë 32 vjeçari që qelloi u largua me shpejtësi nga ngjarja dhe vendosi të vetëdorëzohet vetëm disa orë më pas. Tashmë ai akuzohet për kanosje dhe armbajtje pa leje. Policia e Vlorës ndërkohë ende vijon hetimet për këtë rast dhe s'ka dalë në përfundime. 3 shqiptarë janë arrestuar nga policia greke pas një aksioni të gjerë në cilin u sekuestruan sasi të mëdha kokaine. Sipas njoftimeve të deritanishme, pesha e drogës së bllokuar është mbi 1.1 ton, ndërsa numri totalit të arrestuarve është 8 persona. Ky është rasti i dytë pas shtatorit vitit kaluar, kur shtetas shqiptar arrestohen në Greqi për trafikim të sasive të mëdha të kokainës. Një sasi e konsiderueshme kokainë është sekuestruar nga policia helene, e cila ka vënë në pranga 8 persona, nga të cilët konfirmohet se 3 janë shqiptar dhe 3 grek.
Sipas lajmit të publikuar nga mediat greke, ngarkesa prej mbi 1.1 ton kokain është kapur mëngjesin e së shtunës në Mesolongji, Greqi. Policia ka thënë se sasia e drogës ishte fshirë në një kontenier që kishte mbritur në portin privat Katakalos. Mediat greke pretendojnë se ngarkesa ishte transportuar me anije nga Shqipëria, por nuk japin asnjë detaj të mëtejshëm në lidhje me këtë fakt që mbetet i pakonfirmuar. Ky është rasti i dytë i kapjes së kokainës në Greqi që shoqërohet me arrestimin e shtetasve shqiptar pas ngarkesës së bllokuar në portin e Durrësit në shtator të këtij viti. Më 19 shtator, policia ka vënë në pranë nga shtetasin Ardian Bega, oficerin e sigurisë që u arrestua në flagrancë pas kapjes së 137 pakove me kokainë në portin e Durrësit. Për këtë rast të shpallur në kërkim biznesmeni Gentian Malindi, pronari anije Seinway. Lënda narkotike ishte nisur nga Ekuadori me 4 kontenier me banane, brenda të cilëve kanë qenë edhe 137 kg kokain. Droga është pikasur në portin e Pireut në Greqi, ku arrestuan 5 persona, ndërsa qeset me kokain janë mbushur me oriz me përjashtim të njërës prej tyre, ku është vendosur dhe një pajisje GPS për lokalizimin e ngarkesës gjatë rrugës për në Shqipëri. Pas mbërritjes të pakove në vendin ton, Gentian Malindi shkoi për të pritur ngarkesën në portin e Durrësit bashkë me Altin Myslihakën, por pasi kontrolluan pakot kuptuan se ishin në ndjekje nga policia. Biznesmeni u arratis, ndërsa policia arrestoi Ardian Begën dhe Altin Myslihakën. Në analizën e punës vjetore, drejtuesit e policisë së Shkodrës u fshikulluan për dështimin në parandalimin e ngjarjeve kriminale, luftën ndaj fajdeve dhe kontrabandës, ndërsa për vitin 2020 drejtori Ardi Veli u vuri objektiv goditjen e krimit të organizuar dhe kultivimin e drogës. Edhe pse shifrat e kriminalitetit në vitin 2019 ishin me ulje në krahasim me vitin paraardhës, policia e Shkodrës nuk i shpëtoi kritikave të drejtorit të përgjithshëm në analizën e punës vjetore. Drejtori Ardi Veliu ka kërkuar rritjen e forcës goditëse ndaj grupeve kriminale dhe elementeve të rrezikshëm, duke përcaktuar prioritet për vitin 2020. Çështja e parandalimit duhet jetë kryesore, pasi ka çaluar në 2019 për policinë e Shkodrës, mësohet të shprehur kryepolici. Kritika për vartësit Veliu kishte edhe për luftën ndaj fenomenit shqetësues të fajdeve në kryeqendrën e Veriut. Ai ka theksuar se fenomeni mbetet shqetësues, por nga ana tjetër, lufta e policisë është zbehur. Jashtë për Veliu ishte edhe për luftën e kontrabandës dhe fenomenit të vjedhjeve, të cilat kanë shënuar rritje në kryeqendrën e Veriut. Për vjedhjet, Veliu ka kërkuar vlerësim maksimal, pasi sipas tij në të shumtën e rasteve kanë pasur neglizhencë. Ndërsa fakti që në 2018 ka patur më shumë raste të goditjes së kontrabandës se në 2019 ka bërë dyshues kryepolicin, i cili ka pyetur se a ka rënë kontrabanda apo efektivët nuk kanë ditur që ta bëjnë punën. Një pyetje që ka edhe ironin brenda është një mesazh i qartë për pakënaqësinë që kreu i policisë së shtetit ka. Eliminimi total i kultivimit të bimëve narkotike ka qenë një tjetër porosi për policinë e Shkodrës, ku fenomeni pavarësisht rënies mbetet problematik në zonat malore. Disa drejtues të policisë kanë shprehur shqetësimin për ndalimin e telefonit, pasi sipas tyre në zonat e thella radiot e policisë nuk funksionojnë, por Veliu sipas burimeve është treguar i prerë në këtë pikë. Diplomat e falsifikuara kanë qenë në qendër të investigimit të misionit BUM pas një denoncimi. Gazetarët zbuluan se numrin e amzës së një nxënëseje kishte marrë dikush tjetër. Emisioni investigativ BUM ka hedhur dritë mbi skandalin e dhjetra të ftesave të falsifikuara në shkollën e mesme Funar në Elbasan. Sipas denoncueses Xhemile Likrama, vajza e të cilës ka mbaruar arsimin e mesëm në vitin 1995, edhe pse në ato vite ajo është pajisur me një dëftesë për përfundimin e studimeve, 20 vjet më pas shkolla i lëshon një vërtetim se e bia nuk rezulton në regjistrin e amsave. Vajza ime ka mbaruar shkollën në shkollën Ibrahim Çeka, Funar. Shkova një ditë me marrë vërtetim, asnjë nuk ma dha, thoshin që kap avokat. Drejtori dha një letër, një vërtetim që me këtë vërtetim ai thoshte se vërtetojmë se shtetësja Brunilda Likrama nuk figuron në numrin e amzës. BUM arriti të sigurojë edhe dëshmitë e disa prej shokëve të klasës së saj, si dhe të ish drejtorit të shkollës në ato vite. Brunilda ka qenë nxënëse në shkollën Funar, shkollën e mesme. Ka qenë një nga shoqet më të mira që kam pasur. Me Brunildën, edhe me shumë nxënës tjerë që kemi mbaruar shkollën bashkë atëherë. Na është të shitur dëftesa e shkollës mesme. Po pse thoni na është shitur? Ku bazoni? Nuk e gjej. Marrimi i shkollës i dëftesës time del në ishën të Durrësit. E njoh, e ka pasur rrugë. Është një dallavere aty, po Nga kthyrja e regjistrit të konstatuar se në numrin e amzës së shtetases Brunilda Likrama
figuronte një shtetas tjetër. Do me thënë me 551 në emër të Brunitës që në ka e visë. Po s'ka pra fare generalisht. As dhe të lindja asgjë? S'ka generalisht, nuk ja. Në lidhje me këtë skandal, prokuroria ka nisur në vitin 2015 hetimet për veprat penale të falsifikimit të dokumentave shkollor, kryer nga personi që ka për detyrë lëshimin e dokumentit dhe korrupsionit pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike. Sipas prokuroris, pas hetimeve të kryera, ky procedim penal është pezulluar dhe fashikulli ka kaluar për veprime të mëtejshme drejtorisë vendore të policisë Elbasan, ndërkohë që të prekurit vazhdojnë të mbeten pas zgjidhje. Zjarret dhe keq menaxhimi i pyjeve, sipas ekspertëve, kanë dëmtuar rënd për orën e gjelbër të Shëngjinit. Specialistët e pyjeve thonë se gjendja është pasojë e mos funksionimit të strukturave, ndërsa rikuperimi do të kërkojë dekada. Kjo është panorama që të ofron mali i Shëngjinit. Zjarret e rëna gjatë 5 viteve të fundit e kanë dëmtuar rënd kurorën e gjelbër të këtij qyteti turistik. Dëmet e shkaktuara janë kolosale dhe rikuperimi i pyllit të dëmtuar duket mjaft i vështirë. Specialisti i pyjeve Zefi Meraj thotë se kjo situatë ka ardhur nga keq menaxhimi që ju është bërë pyjeve, pasi strukturat që merren me këtë sektor nuk kanë funksionuar. Këto struktura tashmë të shkatruara, të degraduara, dhe nëse se do të ketë kush ndonjë kurajo nga ne specialistë e pyjeve, të bëj spaku një pasqyrë të saktë për shkeljen e Kushtetutës së Shqipërisë. Për të ndryshuar këtë pamje, sipas specialistëve, do të duhen të paktën 3 dekada, por edhe atëherë ajo nuk do të jetë më si më parë. Kjo natyra e ringret veten me mbrojtje. Pra nuk duhet më mendohet për zjarr, po duhet lidhet në mënyrë. Zjarret në malin e Shëngjinit janë kthyer në refren të vazhdueshëm gjatë stinës së verës, duke rrezikuar edhe zonën e banuar. Në pjesën më të madhe të rasteve ata kanë qenë të qëllimshëm. Shqipëria vizitohet nga shtetas kinez, kryesisht gjatë fillimit të pranverës, ndërsa në vendin tonë kontrollet duhet vendosen edhe në pikat kufitare toksore, duke mos u mjaftuar vetëm me mjekët në aeroport. Ekspertët e turizmit thonë se kjo situatë e pezullimit të udhëtimeve do të ketë ndikim në ekonominë e shumë vendeve, përfshirë edhe Shqipërinë, do të se vendi ynë preket në një masë më të vogël. Kompanit më të mëdha të udhëtimit në botë kanë pezulluar udhëtimet me vendet e prekura nga koronavirusi kinez, që ka shkaktuar dhjetra të vdekur. Megjithatë, Shqipëria preket indirekt nga kjo situatë. Eksperti i turizmit Feriol Dozuni shprehet se Shqipëria vizitohet nga kinezët, kryesisht në fillim të pranverës, dhe më së shumti ata vinë tranzit në vendin tonë. Ndaj kontrollet duhet të përqendrohen edhe në pikat hyrëse toksore. Nuk duhet harruar as fakti që kinezët nuk vinë në Shqipëri duke ulur në aeroportin e Rinasit. Ata vinë duke ulur në aeroportet të tjera dhe tranzitojnë në Shqipërinë duke qëndruar disa ditë. Prandaj, ashtu siç e theksova më përpara, nuk është problem vetëm aeroporti i Rinasit, por dhe pikat hyrëse toksore dhe detare. Sa i përket shqiptarëve të cilët udhëtojnë drejt Kinës, janë kryesisht ata të cilët lëvizin për marrëdhënie pune apo delegacione diplomatike. Në Shqipëri nuk ka pasur pezullime të udhëtimeve drejt vendeve të origjinës së virusit, por kjo situatë pritet që të ketë ndikim ekonomik në Europë, por edhe në Shqipëri. Në Shqipëri ne akoma nuk e kemi ndjerë, sepse grupet turistike kineze fillon në Shqipëri diku rreth marsit, por presim që të shohim se çfarë reagimesh do të kemi. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka deklaruar se Shqipëria është me një risk të ulët të përhapjes së virusit misterioz kinez, por megjithatë, janë shtuar masat për kontrolle të pasagjerëve në Rinas. Ambasadori shqiptar në Kinë Selim Belortaja këshillon shqiptarët të shmangin kontaktet me personat që mbërrin nga Kina ose të shtyjnë udhëtime drejt këtij shteti. Sipas tij, me kalimin e ditëve situata mund të bëhet edhe më dramatike. Shqipëria nuk përfshihet në rrezën e shteteve që mund të preken nga koronavirusi i Kinës. Megjithatë, udhëtimet drejt këtij shteti këshillohet që të anulohen. Ambasadori shqiptar në Kinë, Selim Belortaja, përmes Facebook shprehet se situata mund të agravojë në ditët në vazhdim, ndaj dhe këshillon që të shmangen sa më shumë kontaktet fizike me persona që kanë udhëtuar drejt këtij shteti. Gjithashtu, Belortaja bën thirrje për informim sa më të mirë për parafutjes në një situatë me shumë rrezik. Pas shpërthimit të virusit, autoritetet përgjegjëse po marrin masa super të repta për frenimin e epidemisë me mbylljen e transportit,
ushtrimin e superkontrolleve për lëvizjen e njerëzve, anulimin e festimeve dhe grumbullimeve, si dhe disa shërbimeve publike në disa qytete. Vetëm të premten në Kinë kanë vdekur 15 persona nga koronavirusi, duke e çuar numrin e viktimave në 41. Mjekët kanë shtuar ndër të tjera se personat që kanë humbur jetën vuanin nga sëmundje kardiake, diabeti apo dhe të tjera.